Ish zonja e parë e SBA-s, Hillary Clinton, telefonon kryeministren Edi Rama. Zbardhet biseda e tyre. Kryeministri Edi Rama ka zhvilluar pasdites së premtes një bisedë telefonike me bashkëshorten e ish-presidentit Bill Clinton, Hillary Clinton. Gazetari Muhammed Veliu bën të ditur se ish zonja e parë e SBA-s e ka telefonuar kryeministrin Rama për t'i shprehur mirënjohjen e saj për strehimin e afganëve në vendin ton. Zonja Clinton përmes kësaj telefonate ka falendëruar kryeministrin Edi Rama për gatishmërinë dhe kujdesin e treguar në sjelljen në Shqipëri 2 ditë më parë të 37 grave dhe vajzave afgane aktiviste të shoqërisë civile, mes tyre dhe ish gazetaria e Tolo TV, Behishta Arghand u shpreh ky burim për Veliun. Gjithashtu bëhet e ditur se organizata joqeveritare Vital Voice, themeluar nga Hillary Clinton dhe ish-sekretari amerikane e shtetit Madeleine Albright, mundësuan nxjerrjen nga Afganistani të këtyre grave dhe vajzave tashmë të strehuara në vendin tonë.